Hadi Butschka, hadi Skobu. Daf. Heide, Gloria. Fijn nat je hem weer. Perdu. Pa, hoe zit jouw elektriciteit? Is dat je hond? Je hond, pa. Janë fjalë që ne nuk i përdorim. Të gjitha këto janë fjalë që ne nuk i përdorim. Arginare, jehon, ne përdorim stui. E, po kjo iftoft dhe pas ka se rëzishtë, dhe? Plakat, po, aplakat po një plakat. Plakat, plakat. Plakat, plakat. Ua, fituan ka, molo mënët për anesh. Si, molo? Molo mënët. Molo mënët, e, përdor, mamaja Fatma, se ke prasyç? Fatma... Fatma Hadji... Po, po, Hadjeliu. E, mamana e Fatos, unë e kam shumë shoqa, e gatun shumë mirë. Po këtë molo mënkët e ka të vetën, edhe ma kujtove. Po fituan ta. Rita, zemra ime. Hale, foto flërë. Jo, ja, prit, me, me tre. Edhe me tre. Me tre të rëzume. Po e rëzove dhe i erë ti. Koka. Hale. Hale. Se nga do me të shumë. A me për unë, Flori? Do të vish? Pa. Do të abesh me Dionisin? Foto, foto, Flori. Se ti e lodhë mëse ne Dionisin. Y, sa e rranë. A di pëse në kam bë... E di unë ishë të thonë me bë pak praktik me svita që kim. Që e të bë këtë që këtë fare. E ti tërzaj kolaj me bërë. Êshtë gjimnas. Të bëm. Më të shtimë! Më të shtimë, ndem! Më të shtimë, jo me të gjujtë me! Më të shtimë, jo bimë! Ta ku unë mundëm të më të shtimë? Jo me të gjujtë me! Mundëm! Jo, jo, nuk banë! Që të qakë, jo për ta fëllë të shtimë! Më të shtimë! Jo, jo, nuk banë! Qa bë kjo me plakë? Iki që zdi me dy. Me qëtyme. Okej, me qëtyme. Shumë bështirë. Ika, bebi. Ta që, s'ka me t'gjojt me? Jo, borë, ti përshë këto jafë. Okej, ha. Jafës. Jafës, përka. Vejpin, flori me ka vejpin. E prejke ti token, Dionis, mëse prejk token me ajo. Ska gjë, hajda se nuk të shpoj, e po prap si prap, pa besu shme është kjo. Prap është bëshkë. Ja, djenë. Ska gjë, për të ditë bje. Ta hishim, ti e mami e më përshu, mi të hekme, ti hekim kërë. Edhe më të shpoj, më të ngullë drejtë. Jo, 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 më të gjujtë, më të gjujtë, më të gjujtë, dhe me qëtuj me. Ninja! Ka me tjuron në për dur. Do vritin i këtë dur. I'm the king! Shumë e fort, po? Hajde. Të kjo pjesë e pëmë. Hajde, pite e ti. Kjo me dhe? Pose ti ushe. Ikit, vësha, vësha. Jo, pa, zbëjtë Dionisi me gotë, ose? Jo, Dionisi, po në përmë arrezëm. Masu me masu. Siluat, jo. Bëllë me qëtime, ka petë përgjohë, jo bërë. Në e pas të përgjohë në dorë. Për shumë bëllë, a jo me qërion, ishte flakë? Po, ishte zjarë. A ma jep vejpin? Falide. Shqipë si e ka kënë ninja u po. Kënë ninja vore. Lapsin për shumë, a sa shkëmë me një fare. Vryli, jo, jo. Mos të po. A ty të dhash.
Bëjnë dy gotë. Hajde. Shko me bitë. Jo, jo, ne. Me Artemis. Shko bitë, ja. Po jam të pikëte. E ti mërata. Të dje vendosë? Mas, të kyqit, të kyqit, kujdes. Hajde, dhe të qartë. Prit, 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 herë, së është a ju shumë, a vashqë. Po ti duhet të... A ma kesh të shkotin. E di që e përnë baj kesh. Po dhe ka për sa më në cëfë. Shqipe ku të ka. Gjeti, gjeti stilin. Ose shkopin e ati ka një magji edhe... Ja. Red grape. Oj, vindoj e tjetë. Bateri. Bateri. Ua, gjithmonë së brëzohë këtë janë, nuk kam fjallë. Fëtu. A të të ja, e të më thënë ti mu të shi. Mi e baterinë me të më thënë ti mu, e të më thënë ti. Si fitu të mërë maskarej. Ajde, po qëko. Së shte i në të zinë të në, ta shi, vinë kish. Frigate. Të me atë e bia njerë. Bebe. Jene zohë valje, është njësë. Njështë tri pijesë. Ajo letrat ishte perle. O, a, po si se përshkojtë me? E tha Qili, letrat e bëgjohësit, jo, e tha me s'ka. Edhe Bastin dhe s'doja me shënu, se më duk shumë... Ne ishim këshu për shdojqë që u priste, po kjo mund pritet dhe në tokë. Kostumi, dhe shime. Po kostumi kam pa, dhe shumë e njeri pritet dhe në tokë. S'ka shë? Flori, të ndrojë? Papa. Si të nga po të ka... Jo, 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 kujtet! Kujtet! Për vijgji! O, bebe! Oj, sa e më bërë! Sa e më bërë! Bon më qërë! Bravo, për vijgji! Kus jetër do? Artemisa me Baby Gin. Fondi gosa dje, shumë gosa. Nëzirë një pak baterit. Ima, për një pis. Bon pis, varja. Roba këtu, pis janë. Nëzirë një pak baterit. Ik, lërgo. E grisë gjeta Baby Gin. E di. Do po sigur. Ko, u bët sopa, ja. Do vrit është ti, moj. Oho, kujdes. Ishte me shafka. Kobra? Ishte me shafka.